Vëmë rodë dhe pëmone e para lajmëron amendament e shtes në lidhe me propozim ligjin e shtetsis. Kristian Miskoski, kreu i Vëmëros, gjatë prononcimit të tij për media, tha se nuk është realizuar takime kryeministrin e vendit Zoran Zaev, dhe për këta i u shprej shkënjyer, sepse si pas tij askush nuk i ka informuar se çfarë përmban marrëveshja me Zaevit dhe koalicionit Alianca për Shqiptarët dhe Alternativa. Deputetët i kanë marrë amendamentet në mënyrë zyrtare në nësuazat të procedurave parlamentare. I kemi parë dhe në bazë të marveshjes me Zoran Zaevi dhe Aleancës dhe Alternativës, në do të propozojnë amendamentet tona, që mendojmë që duhet të jenë në këtë ligjë. Ndërkaq deputeti nga radhët e koalicionit Syria Rashidi deklaroi se seanca e djeshme ishte me disa polemika dhe reagime procedurale, që më pas u ndërpre seanca, por kjo nuk i pengon ata dhe se nuk kanë asgjë kundër shqyrtimit të amendamenteve. Ai shtoi se gjatë ditës së sotshme presin që të vazhdoi seanca në mënyrë që të vazhdoi procedura. Po kishte një kërkesë të tillë që subjekte ndryshme ta shohin atë marrëveshje ose atë amendamente që ne e kemi dorëzuar, që do të kenë emërtimin amandamentet e komisionit, edhe pse unë jam i bindur që ata i kam pas amandamentet në kanële ndryshme, por ishte një kërkesë e tillë dhe nuk ka kur farësuj që ne të mos o japim, të shofim, të adinë ata për çka do diskutojnë dhe çka do votojnë në komision. Rikujtojmë se gjatë seancës së djeshme të Komisionit për Mbrojtje dhe Siguri, VMR-ja kërkoi debat publik për propozim ligjin e shtetësisë me arsyetimin se është i nevojshëm shqyrtimi më i gjerë i të njëjtit, ndërsa partitë tjera u shprehën se mbështesin propozim ligjin në këtë përmbajtje.